Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Luizi dhe Kiara i japin fund marrëdhënies, bëjmë sikur jemi bashkë. Çifti i njohur Luiz Ejlli dhe Kiara Tito janë mjaft aktivë në rrjetet sociale. Pak orë më parë, dyshja publikoi një foto gjatë një darke në një restorant të vendit. Por ajo që tërhoqi më shumë vëmendjen ishte deklarata e papritur e Luizit. Po bëjmë sikur jemi bashkë, u shpreh këngëtari krahas fotos me një frazë që menjëherë ndezi shumë reagime. Megjithatë, deklarata e tij u kuptua si një shaka me humor, siç e ka zakon Luizi dhe shumë ndjekës reaguan me komente.